Drejtoria e policisë rrugore në Korç ka ndërmar një fushat sensibilizuese në bisigurin rrugore dhe rëndësin e sieles korekte në rrugë. Specialistët e trafikut urban e interurban do të ndale në shkolla në të qytetit për të zhvilluar biseda me nëzënsit, bë një uri që ata kanë në bisigurin rrugore, si dhe për të mësuar disa prej elementve kryesor që lidhen me këtë tem. Ditën e sotme ata kanë zhvilluar një orë edukative me nëzënës të shkollës në sotirgura, ku i kam prezentuar me regullat dhe rezikun e përdorimit të rrugës me sinjalistikën bazë e me rëndësi në kujdesit për veten dhe tjetrin specialisti i trafikut urban dhe interurban Alban Hasa dhe shefi i seksionit administrimit të dokumentave në sektorin e policisë rrugore, Pavli Prifti, kanë zhvilluar një bashkëbisedim me nxënësit se sa e njohin ata sinjalistikën që duhet të zbatojnë, qoftë si këmsor apo dhe si pedalues me biçikleta pa përjashtuar dhe monovatinat. Ata u kanë shpjeguar nxënësve se disa prej elementëve kryesorë që ndikojnë në sigurinë rrugore janë infrastruktura rrugore, mjetet rrugore dhe përdoruesit e rrugës, ndërsa për mes këtyre takimeve, synoj që të arin të mësoj natyre, më shumë rreth sinjalistikave rrugore, të mësoj se si ndahen shenjat në rrugë, të arin të analizojnë lojet e sinjaleve, si dhe të ndërgjëjsojnë për të zbatuar ato në mënyrë të përpikt. Fushatat të tila sensibilizuese do të vjojnë gjatë gjitë vitit.